Jemi bisedën e dytë në studio, më bashkohet Gjensila Kodra, gazetarja jonë këtu në ABC News. Përshëndetje Gjensila, mirë se erdhe. Gjensila Kodra është gazetarja që përcjell në përditshmëri të gjitha zhvillimet nga kronika, e pikërisht për kronikën, për aktualitetin do të flasim. Gjeni, ne kemi diskutuar edhe më herët së bashku. Duket se në shifra, situata e 2022-shit mbyllet më mirë se ajo e vitit paraardhës, pra e 2021-shit. Ku janë ato që mund të konsiderohen pikat e lehtësimit të situatës? Te krimet, aksidentet, ku zhvëre më shumë? Tek të dyja pjesët, përsa i përket kriminalitetit, mund të themi që kemi më pak ngjarje kriminale, ose dhe vrasje që fshin ato brenda familjes, apo dhe për motive të tjera, siç mund të jenë ato për motive të çafstit, apo motive të dobta. Po ashtu, një numër pak më të ulët, mund të themi krahasuar me 2021-shin, kemi edhe numrin e aksidenteve, fatmirësisht edhe në viktima, por edhe në të plagosur, qofshin ata lehtë apo rëndë. Nëse do të shohim tek statistika që kemi mundur të marrim edhe për sa i përket krimeve, kemi këtë vit në fakt janë 47 vrasje, të cilat janë në total vetëm 13 janë krime të rënda, qofshin ato atentate, jo vetëm me armë zjarri, por edhe vrasje mund të themi, por me eksploziv, siç ishte ajo e Aleksandër Sadikajt në hyrje të Tiranës. Ato që ne i quajmë krime mafioze ose të organizuara. Po. Por mund temi që të gjitha këto ngjarjet kriminale që janë të tipit mafiozi, kemi pjesën më të madhe të pasbardhura. Çka do të thotë, vetëm 3 raste, 3 ngjarje të këtyre 13 atentateve janë të zbardhura, por që fatkeqësisht mund temi edhe për organet e akuzës, ose të policisë të shtetit, nuk janë ende të arrestuar autorët dhe porositësit e këtyre ngjarjeve. Nëse do t'i referohemi vetëm 3 ngjarjeve që janë të zbardhura në fakt. Po, janë fillimisht është ajo e 4 janarit, në vetëm pak ditë pas ndërimit të viteve, është e Erion Çelës. Fatkeqësisht është një ngatrim objektivi, mund të themi, nga ana e atentatorëve. Autori i kësaj ngjarje është në kërkim tashmë dhe në kërkim ndërkombëtar sepse është person që menjëherë pas këtij krimit është larguar jashtë territorit shqiptar. Dëshmia se si u zbardh kjo ngjarje, në fakt ishte ende enigë mënyra se si ishte organizuar dhe u bë kjo vrasje, kur tre të tjerë mbetën dhe të plagosur. Janë arrestuar pak muaj më parë nga policia e Durrësit dy vëllezër mes personave të tjerë që dhe u shoqëruan dhe u ndaluan. Dëshmia e tyre fatmirësisht ishte një ogur i mirë, mund të themi, për punonjësit e policisë që zbardhën këtë ngjarje që kishte ndodhur në Tiranë. Po ashtu edhe ngjarje të tjera, pikërisht kjo dëshmi zbardhi dhe vrasjen e Arben Mërkurit në 18 maj. Ndërsa nuk është identifikuar ende në fakt në vrasjen e Mërkurit në Durrës se kush ishte organizatori, mund të themi, apo personi që e donte të vrarë, por mund të themi që janë zbardhur rolet kryesore të personave që kanë kryer ekzekutimin, por edhe personave që e kanë mbikëqyrur të gjithë mënyrën apo kronologjinë se si lëviste objektivi i tyre. Pra që ka një mundësi më tepër për ta zbardhur deri në fund. Sigurisht. Dëshmitë e këtyre mund të hedhin dritë edhe për ngjarje të tjera, në fakt duke qenë se kërkojnë të bëhen edhe në rolin e bashkëpunëtorit të drejtësisë për të ulur sigurisht vitet e tyre të dënimit dhe të burgut. Ndërsa ngjarja tjetër që është zbardhur pa autor sigurisht arrestuar, është ajo e Briken Sanajt në fillim të dhjetorit, ndjes në fund të tetorit, por në fillim të dhjetorit është zbardhur zyrtarisht nga ana e policisë. Po, tek Kodra e Diellit. Pak rëndësi ka nëse ishte për motive të dobta apo jo, zyrtarisht policia e deklaroi se ishte për një hakmarrje në fakt mes dy fiseve në Lezhë. Ndërsa pjesa tjetër e atentateve vijojnë të jenë ende dosje të hapura të autoriteteve shqiptare, siç është edhe ajo e Papës, në fakt që pritet të jetë një dosje e bashkuar me atë të Aleksandër Sadikajt. Ka të reja për vrasjen e Edmond Papës, ka të reja, meqense u aluduar shumë dhe u lidh me dy vrasjet, me vrasjen dy fish më saktë të ndodhur në Greqi. Diçka ka patur komunikim mes autoriteteve? Po, Joli, pak ditë më parë, në fakt, ka pasur edhe një grup i posaçëm i policisë të Tiranës dhe prokurorisë së kryeqytetit që janë duke bashkëpunuar për këtë ngjarje, janë nisur në drejtim të Greqisë për sa i përket jo vetëm informacioneve që mund të marrin, për sa i përket të dyja këtyre ngjarjeve kriminale, por edhe për të bashkëpunuar nëse autorët e kësaj vrasje ndodhen apo jo në territorin e Greqisë. Sa larg jemi asaj që është detyra kryesore e policisë së shtetit të parandalojë? Ka patur parandalime këtë vit? Ka pasur disa arrestime për tentative vrasje, por mund të themi kryesisht ato janë më së shumti krimet brenda familjes. Në momentin që një grua, një bashkëshorte edhe denoncon, mund të themi, në polici të gjitha konfliktet e mundshme në familje. Ndërsa për sa i përket ngjarjeve kriminale
Kryesisht ngjarje kriminale kemi parë deri në ditët po të rënda, apo ato të atentateve të mafioze kemi parë që pak deri më sot janë shumë të rralla për të parandaluar. E kuptoj. Sa i takon aksidenteve, vitin e kaluar kemi patur aksidente shumë të rënda, po. Me disa humbje jete. Sa janë shifrat, sfare? Ja në ullje në fakt, po të shohim gjithsej këtë vit, pak të nderi në ditën e sotme, nga 1 janari, janë 1190 aksidente rrugore. Ndërsa, po të krahasoj me vitin e kaluar, numri është me ullje dhe janë 186 aksidente më pak. Nëse do të flasim në shifrën e të plagosurve apo viktimave, kemi 161 viktima të aksidenteve gjatë këti viti, dhe po të krahasojmë, janë më pak 36 viktima. Sigurisht, mund temi që një pjesë e këtyre aksidenteve janë parandaluar, mund temi në thonjë, edhe për shkak të kontroleve të shumta, kryesisht edhe gjatë muajve të verës, që shohim më së shumti policinë rrugore në teren, qoftë edhe për pikërisht, edhe për aksidentet rrugore, por edhe për kontrollet më të shtuara, kryesisht janë mos së shumti edhe gjatë festave. Për çështjen e aksidenteve, por edhe sigurisë në tërësi, është zbardhur ndonjë plan masash nga policia e shtetit për festat e fund vitit apo ende, për festat për vitin e ri? Sigurisht, kanë fakt që para krishtlindjeve që është programuar dhe është hartuar, mund themi, një plan masash, janë thuajse të gjithë punonjësit e policisë, kryesisht ata të terrenit, mund themi, oficerët e operacionales, policia rrugore, FNSH-ja po ashtu, por kryesisht edhe ato pikave kufitare që janë në gatishmëri të plot, por mund të themi që pjesa më e madhe janë policia rrugore, ata që dalin thuajse në 24 orë. Po. Gjeni, meqense në javët e fundit të këtij viti pati një rokad të re në kupolën e policisë së shtetit, u ndrua gjithashtu edhe drejtori i përgjithshëm, është situata akoma në ristrukturim, pra do marrë edhe pjesën e parë të janarit, se paktën kjo u tha. Ishin të paktën 20 ndryshime që u bën pak ditë më parë në fakt nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku, por pritet ndryshime të reja, sigurisht janë urdhrat të cilat pritet të firmosen në javët e para të janarit. Kjo për shkak sepse edhe me organikën e re të policisë së shtetit, duke qenë se deri në fund të këtij muaji janë ditët e fundit të dhjetorit, në fakt që Ministria e Brendshme por edhe Policia e Shtetit kanë hartuar atë dinamikën e tyre, mund themi, apo në programin e tyre për të parë se cilat janë vendet bosh në bazë të gradave të punonjësve të policisë. Çka do të thotë, një pjesë e seksioneve dhe sektoreve do të kthehen në departamente. Dhe në këtë moment do të kemi pastaj edhe një hapje të gradave për të parë se sa vende bosh ose se cilat vende do të lirohen për të hapur edhe këtë garë mes këtyre ndryshimeve. Gjeni, faleminderit. Faleminderit që ishe në studio, faleminderit edhe për bisedën. Faleminderit, isha me Gjensila Kodrën, kolegen time gazetare këtu në ABC News dhe ishe gjithçka për sot. Ne do takohemi nesër në orën 19:00 si çdo ditë, ndërkohë çdo gjë e gjeni të pasqyruar në faqen tonë tuaj abcnews.al, në faqet tona në rrjetet sociale dhe në kanalin tonë në YouTube. Mbrëmje të këndshme.